Informacioneve që siguruam deri në orën 9, policia ka arritur t'i largoj rreth 30 deputet nga brenda kuvendit dhe t'i largoj nga objekti i kuvendit, mirë po për momentin gjenden akoma deputet brenda në kuvend, po sërish gjenden në katin e tretë, aty ku ruhen nga policia. Gjithashtu gjenden edhe gazetarët brenda, ne më herët kishim me kolegun Blerim një kontakt të shkurtër, i cili tha se brenda kuvendit janë ndezur alarmet, mirë po gazetarët janë të sigurt për momentin dhe deputetët. Ko pas kohë policia po merr disa iniciativa, ja sikur në këtë moment, për t'i larguar protestuesit nga hyrjet anësore. Shpeshherë largohen edhe turmat që po dëgjohen. Mirë po protestuesit nuk e kanë ndërmend të largohen edhe aq, pasi që ndërhyrjet e mëdha apo ardhjet e mëdha të qytetarëve vetëm sa po shohin turmën e cila po ballafaqohet dhe po i kundërvihet sulmeve të policisë dhe aksioneve të cilat po tenton policia t'i ndërmerr për ta neutralizuar situatën para kuvendit. Momentalisht është kjo e tëra. Dua të pyes në fakt se sapo zhvilluam një bisedë telefonike me ministrin e Brendshëm Agim Nuhiu, i cili tha në një farforme që policia ka ndërmarrë të gjitha masat, do thotë ka siguruar forcat policore për të ballafaquar me këtë problem. Po sa në fakt me atë që sheh rreth e rrotull, a është i mjaftueshëm numri i forcave policore për të ballafaquar me një turmë jo të vogël? Nuk ka policë të mjaftuar, po ja, turma po largohen edhe protestuesit, duhet ta mbyll ky zëjxhan pasi që situata e tensionuar, do të lidhemi para qofse është e nevojshme. Të sillim informata të reja. Edhe Patlumja pak më parë tha që gazetarët jeni vetëm, nuk keni rreth e rrotull forca të sigurisë, bëni sa më shumë kujdes, ndërkohë jemi akoma në pritje të fjalimit të presidentit Gjorgje Ivanovit, i cili u paralajmërua për në orën 22. Ndërkohë po shohim edhe pamjet për brenda kuvendit, aty ku ambiente këto që uzurpuan nga dhënuesit e nismës për Maqedoni të përbashkët, ku sulmuan në mënyrën më brutale të mundshëm politikanët, deputetët, gazetarët, kameramanët e kështu me radhë. Atje kemi edhe ekipin ton të mbujuar tani më shumë se 2 orë, gazetarin Blerim Ismaili dhe kameramanin Besim Shkreta, por pat mirësi në gjithë këtë situatë është ata janë të sigurt, nuk kanë lëndime. Nga larg, do thot nga hapësira, e pam se sa në fakt mund të jetë numri protestuesve i cili është pozicionuar jashtë kuvendit të Maqedonisë. Shumë punë pret Ministrinë e Punëve të Brendshme, sepse këto pamje tregojnë qartë edhe fytyrat e atyre që hyjnë me dhunësh dhe zëvendës kryetaria e LSDM-s Radmila Sheqerinska para se të sulmohej barbarisht nga njëri për një nga një moshuar. Që ndodhën rreth orës 6:50 minuta ose rreth orës 7 aty mos gaboj, ne që atëherë ishim në lidhje direkte duke transmetuar situatën në atë se çfarë po ndodh në kuvendin e Maqedonisë. Zëjxhan, do doja t'jap dhe reagimin e fundit të ambasadës amerikane në Shkup, ku theksohet e dënojmë dhunën në kuvend në mënyrën më të ashpërt mundshme. Dhuna nuk është në pajtim me demokracinë, është një mënyrë e papranueshme për zgjidhur dallimet, është e jashtëzakonisht e rëndësishme që gjitha partitë politike të respektojnë proceset demokratike dhe ligjin, të përmbahen nga aktet e dhunës që do të ndiznin edhe më shumë situatën në Maqedoni. Pra, ky është reagimi parë ambasadës amerikane më njëherë pas përshkallëzimit të situatës në kuvend dhe zgjedhjes së kreut të kuvendit. Sipas reagimit të ambasadës amerikane, shumica e deputetëve zgjodhën Talat Xhaferin si kryetar të kuvendit gjatë një sesioni të rregullt në dëshmi të publikut dhe medias. Ne do të vazhdojmë të mbështesim demokracinë dhe të përparojmë interesat e Maqedonisë. Pra, pas Komisionit Evropian, pas Federica Mogherini dhe pas Johannes Hanit, ambasada e Amerikës është e dyta që në një farë mënyrë ka miratuar zgjedhjen apo ka përshëndetur, ka vlerësuar zgjedhjen e Talat Xhaferit për kryetar të kuvendit të Maqedonisë që më pas u përshkallëzua